Nga 11 marsi maturantët do të njihen më tepër me procedurat e aplikimit në universitete. 4 ditë më vonë do të nisin edhe aplikimet në portalin qeveritar i Albania, të cilat do të zgjasin deri në fund të marsit. Risia e këtij viti është se maturantët do të mund të bëjnë aplikimet edhe në portalin Maturanti, që nga data 25 mars deri më 10 prill. Drejtoria Arsimore Rajonale në Shkodër bën me dije gjithashtu se maturantët mund të njihen me programet e studimit përmes materialeve të publikuara në internet nga vetë universitetet. Bullëzimi numër 26, datë së 9/2016, ju është dërguar shkollave që me datën 30 dhjetor. Po kështu ju janë dërguar programet orientuese të maturës shtetënore, si dhe rregulloria maturës shtetënore. Këtë vit, të gjitha universitetet kanë shpallur online kriteret e pranimit në universitetet sipas degëve të caktuara. Për sa i përket aplikimit në formularin A1A1Z, këto do të bëhen në portalin qeveritar nga data 15 mars deri më 30 mars 2017, ndërsa në portalin maturës shtetënore nga data 25 mars deri më 10 prill 2017. Aplikimet që maturantët do të bëjnë në formularin A1 do të afishohen edhe në ambientet e shkollave. Kjo i jep mundësi atyre që të kuptojnë nëse kanë bërë aplikime të gabuara. Nëse kjo ndodh, maturantëve do të jepet edhe një mundësi e dytë për korrigjim deri në datën 30 prill.